kryeqytet i dytë të botë që proteston për votë, pas Karakasit, Venezuelës. Sot Edi Rama është Madura i Europës. Ti japi fund të ketmën fund menxhurin të largohet se në mënyrë absolute këtë tsunam do të afshi nga faqja e dheut si një kalpshir të historisë kombëtare. Sot fjalën e kishin qytetarët nder dhe nder të madh këtyre qindra mira djemve, vajzave, burrave, gratë që erdhën nga mbarë Shqipëria, nga Tirana dhe mbarë Shqipëria, për t'i thënë kakistokracisë, se nuk ke të ardhme. Urojnë që Edi Rama të dalë në darkë me deklaratën e dorëheqjes. Të dalë në darkë me deklaratën e dorëheqjes. Shqiptarët kanë data tjera, e? Zoni vërtet të Zoti Berisha se të ndonë? Me zoni vërtet të ndonë? Jo, absolutisht, unë i bëjë thirje për zgjidhje politike, po unë e kuptoj që ajo është një paranojak i cili nuk mund gjej arsye në kokën e tij ndonjëherë më thua. Po shqiptar do t'ja tregoj. U pakë. Ju e patë sot. E patë sot. E bën çika shtetin e tij. Po. Po. Berisha! Berisha! Berisha!